Edhe pse nuk firmosen asgjë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti e presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u pajtuan për të pranuar planin evropian. Në përgjithësi, kjo u pa si një hap përpara drejt zgjidhjes së problemeve mes dy vendeve. Kështu pak a shumë po e shohin edhe serbët që jetojnë në jug të Kosovës. Fillimisht mendoj se serbët e Kosovës nuk janë të përfshirë shumë në këtë proces nga asnjëra palë. Çdo marrëveshje që arrihet në Bruksel dhe që ka të bëjë me jetën e serbëve të Kosovës është e rëndësishme dhe është një hap përpara. Kështu që në parime të përgjithshme është një hap pozitiv. Sipas Popovic, e rëndësishme është që të gjendet një zgjidhje për problemet e serbëve, pa pasur rëndësi se si mund të quhet ajo. Ne duhet ta shikojmë njëri tjetrin dhe të provojmë të gjejmë zgjidhje për problemet tona ditore. Nuk e di nëse asociacioni do t'i zgjidh këto probleme, por mendoj se duhet të gjejmë modalitete që të legjitimohet asistenca e Beogradit për serbët e Kosovës në edukim, shëndetësi e disa çështje të tjera. Kjo do të sillte benefite dhe do t'i jepte kuptim asaj që serbët kërkojnë. Por ndryshe e shohin serbët e Kosovës në pjesën veriore të vendit. Pam se Serbia nuk e nënshkroi, por e pranoi marrëveshjen pa ankesa, ashtu siç bëri edhe Prishtina zyrtare. Vetëm në pikën 9 përmendet çështja e minoriteteve, përkatësisht e komunitetit serb, mirëpo ne pam që kësaj radhe as që u munduan të na e shesin asociacionin e komunave serbe në këtë paket. Arsenijevic thot se nuk presin asgjë nga ky dakordimi Kurtit dhe Vučić. Pas zgjidhur çështjen e komunitetit serb në Kosovë, nuk ka zgjidhje për asnjë çështje tjetër dhe asnjë negociat tjetër. Mirë po për shkak të rrethanave botërore, kjo çështje është përshpejtuar, kështu që nuk shoh asgjë spektakolare dhe të mirë për komunitetin serb nga ky takim apo propozimi evropian. Krijimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është tema më problematike mes dy palëve. Kosova ka kushte mbi të cilat ky asociacion duhet të formohet, ndërsa Serbia e ka kusht krimin e saj për arritjen e një marrëveshje finale.